ka qenë në prehërin e Aishës, radiallahu ta'ala anha, imbuluar me një pëlhur dhe temperatura e trupit e ti ndihej si për pëlhurës, po ta prekje, thot Aishë, radiallahu ta'ala anha, ta dishte dorën si për pëlhurës. Dhe nëna e besimtarve me një mizvak që e lagte në ujë dhe ja lagte gojën. Dhe në ato momente, gjohet duke thënë amanetin e ti të fundit dhe fjalin e ti të fundit nga jeta e kësaj bote. Amaneti i fundit ishte, es-salate, wa ma meleket e imanukum. Ju alej amanet që t'jeni të kujdesshëm me namazin dhe me njerëzit që keni nën pushtetin tuaj, pastaj që ndroj dhe pak dhe u dëgjua fjalia e ti e fundit. Belir rafiqal a'la, po zjedh të dashurin tim, të lartin, të lartësuarin, dhe në atë moment bie koka e ti, mi prehrin e Aishës, radiallahu ta'ala anha, Zoti qofti kënaqur prej saj.